Të dashur qytetar, të nderuara media. Sot jemi këtu për të bërë një përmbledhje tematike të zhvillimeve pasqyrore në aspektin e sistemit politik dhe marrëdhënieve midis komuniteteve, por edhe në përgjithësi të çështjeve politike në vend. Qeveria me legitimitet monoetnik ka përfshirë në ndërtimin e institucioneve humbësin e zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare tek shqiptarët, por edhe tek komunitetet tjera. Këto humbës të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, me nënshkrimin e tyre, u zotuan që nuk do të bëhen pjesë e asnjë qeverie e cila nuk do të ndryshoj kushtetutën dhe zhbllokoj rrugën europiane. Drejtuesit e partive humbëse, gjithashtu, publikisht, në media deklaruan që, po që se vetëm një vot ta kenë më pak se fronti europian, lëre që nuk do të bëhen pjesë e qeverisë, por edhe do të dorëhiqen nga politika. Asnjë nga këto premtime nuk i realizuan. Përkundrazi, u nënshtruan dhe pas një kusht, zaptuan institucionet pa legitimitetin e votuesit në zgjedhje demokratike. Sot jemi dëshmitar të bllokimit të rrugës eurointegruese, pa ofertë të qartë se kur kjo rrugë do të zhbllokohet. Jemi dëshmitar të përfaqësimit shqiptar më të dobët dhe me kapacitete më të ulta në drejtimin e institucioneve. Gjithmonë pa legitimitet. VMRO DPMNE theksoi që 75% të institucioneve i kanë kthyer kushtimisht thënë nga shqiptarët dhe që humbësit nga vlen nuk kanë fituar asgjë. Askush nuk e demantoi këtë deklaratë. Sot jemi dëshmitar që në krye të marrëveshjes së Ohrit është ulur putinisti, mohuesi i pavarësisë së Kosovës, Ivan Stojković, ku gjerë më sot janë përzën nga puna me vjetra shqiptar. Me qindra shqiptar të tjerë, gjithashtu u larguan nga puna në më shumë institucione. Buxheti i marrëveshjes së Ohrit dhe i shënimit të ditës alfabetit u sakatua dhe u la në duart e Stojkovićit. Sfidohet rënd barazia në vendin tonë, me cënimin e marrëveshjes së Ohrit, e që vijoi edhe në gjykatën kushtetuese, ku anulua e drejta për ta deklaruar përkatësin etnike, për të ndaluar përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe për t'i hap rrugë anulimit edhe të parimit të Badenterit. Sot, humbësit e zgjedhjeve, me marrëveshje gentlemane, drejtojnë institucione pa peshë. Nuk i pyet askush për asgjë. Nuk mund t'i kryejnë punë asnjë qytetari, as edhe shërbimin më të vogël. Por me rëndësi, e rahatuan veten ato që thoshin ne nuk duam poste ekzekutive, por duam që të rinjve t'u japim shansë. U ndalua flamuri kombëtar në zyrën e kryetarit të kuvendit dhe të ministrave. Gjuha shqipe u largua nga përdorimi në rreth 100 institucione, ndërsa u ringjall iniciativa për ta shfuqizuar ligjin për përdorimin e gjuhës. Agjencionit për gjuhën shqipe i u morën hapësirat e punës. Ansambli kombëtar dhe teatri muzikor u katandisën si asnjëherë tjetër. Pasi e quajti Kosovën atë dheuim, kryetari jo legjitim i kuvendit u detyrua të kërkoj falje. Po ky i njëjti i mori në qafë shqiptarët në polici, të cilët u larguan nga puna, u paditën penalisht dhe të tjerë u shkarkuan dhe u dënuan. Si pasoj e keq përdorimit të detyrës, nga ana e ti, sot radhët në kufirin me Kosovën janë kilometrëshe dhe pritja është me orë të tëra. Lejuan burgosjen dhe para burgimin e blerim Ramadanit. Ish ushtarit të UÇK-s, i cili u detyrua të aratiset nga pa aftësia e tyre. E ulën përfaqësimin e shqiptarëve nga 30% në 24% në administratë. Sollën vendim që himni shtetëror të intonohet në të gjitha shkollat e vendit. Ministri përgjegjës për qeverisje të mirë, me veturë zyrtare, shkon në mbledhje partijake dhe nuk bart asnjë përgjegjësi. Gentlemani tër familjen e tij i emëroi drejtora e funksionar. Ministri i ekonomisë nuk e din as rrogën minimale, as atë mesatare. Ministri për Europë nuk e din emrin ambasadorit të BE-s në shtetin tonë, pra takon Richard Girin. Emruan dhe shkarkuan drejtues institucionesh me dosje kriminele. Për herë të parë, asnjë shqiptar nuk ka në drejtimin agjencisë për zbulim. U humbën të gjitha pozitat drejtuese në Ministrinë e Punëve të Brendshme. U humb pozita drejtuese në Fondin për Sigurim Shëndetësor për herë të parë në histori. U humbën pa fund pozicione në pushtetin ekzekutiv. Foshnja shqiptare rrihet, ndërsa vajza 14 muajshe ndron jetë nga mungesa e kujdesit në klinik
dhe askush për këtë nuk bart përgjësi. Shkarkohen të gjithë drejtorët shqiptar ekonomik në të gjitha klinikat dhe ndjesia e diskriminimit të qytetarëve ndjehet qysh në derë të klinikës. Asnjë pikë e programit të humbësve të zgjedhjeve nuk është pjesë e programit qeveritar, asnjë e vetme. Asnjë bastore ose kazino në asnjë lagje nuk është mbyllur. Akademia e Shkencave Shqiptare u bë thjesht një organizatë jo qeveritare. Ne mundësuam përdorimin e abetares së unifikuar dhe siguruam donacionin e librave për nxënësit e klasës së parë, ndërsa sot klasa e politikanëve pa legitimitet po i dorëzojnë në shkolla pa asnjë pikë merite. Qytetarëve nuk ju dhanë nga 10.000 euro siç i premtuan. Punësimet e shqiptarëve barazohen me zero. Avancimet e shqiptarëve me zero. Projektet gjithashtu barazohen me zero. Të arriturat me zero. Ndërsa serviliteti, vazaliteti, puthadorsia, shërbimi ndërpronarit të tyre realizohet 100%. Blokuan dhe ngadalsuan ndërtimin e koridorit 8, duke u fokusuar tërësisht në koridorin 10, i cili tashmë ka autostradë të plotë dhe hekurudh. Zhvilluan partneritet të veçantë me Hungarinë, duke ja mundësuar varësinë financiare shtetit tonë ndaj Kinës dhe Rusisë. Hyrjen e operatorit telefonik hungares, në fakt kines, blerjen e klubeve sportive dhe medjave e të tjera. U udhëtuan në NATO pas një shqiptar të vetëm. Na turpëruan me ignorancë në paraqitjet ndërkombëtare. Nënçmuan presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani. Vuçiçin me lule, Kurtin e pritën me thera. Na detyrojnë të mësojmë rusishtën në përshkolla. Ambasadorët rusë dhe kines u bën kryefjala e kësaj qeverie. Ligjin për pranitella e mundsoj vlen. Hoqën dorë nga dyshimet kushtetuese dhe integrimi europian. Presionet e jashtëzakonshme politike me kërcënime për largime nga puna po ju bëhen punonjësve në disa institucione ligjzbatuese. Apelojmë tek të gjithë të punësuarit që mos të bien prej presioneve jo ligjore nga drejtuesit e institucioneve, pasi do të bartin përgjësi herdo kurdo ata që urdhërojnë veprime të paligjshme. Qytetarët nuk kanë qenë asnjëherë më të nënshmuar, poshtruar, nënvlerësuar, në përkëmbur, pa perspektivë europiane, dhe gjithë kjo ndodh për arsye se humbësit e zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare kanë hyrë në qeveri pa legitimitet, si humbës dhe pa asnjë kusht. Ne, të gjitha këto, do t'u themi qytetarëve që nga Struga e deri në Likov dhe më pas do të veprojmë ashtu si çdo tonë ata. Ju faleminderit. Može na makronski? Dragi građani, počitovani mediumi, denes ka sme tuka da napravime tematsko rezime na post izbornite slučuvanja v odnos na politički sistem i odnosite među zajednicite, no i generalno političkite prašanja v zemljata. Vlasta со моноетнички легитимитет во конституирањето на институциите ги вклучи губитниците на председателските и парламентарните избори кај албанците, но и кај другите заедници. Овие губитници на председателските и парламентарните избори со својот подпис се обврза дека нема да станат дел од ниту една влада која нема да го смени уставот за да го деблокира европскиот пат. И лидерите на партиите губитнички во медиумите јавно се изјаснија дека доколку имат само еден глас помалку од Европскиот фронт, не само што нема да бидат дел од владата, туку тие ќе се повлечат и од политиката. Ниту едно од овие ветувања не е исполнето. Напротив, подклекна и без никакви услови ги окупира институциите без легитимитетот на гласачот на демократски избори. Денеска сме сведоци на блокирањето на евроинтеграцијскиот пат без јасна перспектива кога ќе се деблокира. Сведоци сме на најслабата застапеност и со најниски капацитети на албанците во институциите, сето тоа без легитимитет. Од ВМРО ДПМН потенцира дека 75% од институциите се условно кажано вратени од албанците и оти губитниците од вреди не добиле ништо. Никој не ја негираше ова изјава. Денеска сме сведоци дека на чело на Охридскиот договор седи путинистот, негирачот на независноста на Косово, Иван Стојковиќ,
ka dhe shto do denes së të pushtë një otravata desetici albanci. Stotici drugi albanci isto ta ka së të pushtë një otësfojte rabotni mesta bo mnogu instituci. Budgetot za uhritskjot dogovor i odbeležuvanje të na denot në azbukata beshe osakaten i ostaven voracete na Stojković. Negiranje të na uhritskjot dogovor prodolži i vo ustavni odsud, kada što beše poništena etničkata pripadnost za da se spreči principot na pravično i adekvatno zastapenost i da se otvori pat za poništuvanje i na Badenteroviot princip. Deneska, porazenite na izborite, so džentelmenski dogovori rakovodat so nebitni instituci. Nikoj ne gi prašova za ništo, ne može da završat nito jedno barenje na građanite, nito najmala usluga. No ušte považno, се сместија тие што велеа дека не сакаме извршни функции, туку сакаме да им дадеме шанса на младите. Извинете. Националното знаме беше забрането во кабинетот на председателот на Собранието и на министрите. Албанскиот јазик е тргнат од употреба во стотина институции, а повторно заживеа инициативата за укинување на законот за употреба на јазикот. Работните простории се одземени од Агенцијата за албански јазик. Народниот ансамбал и музички театар се дискриминирани како никогаш до сега. Откако го нарече Косово моја татковина, нелегитимниот спикер на Собранието беше принуден да се извини. Истиот ги напушти албанците во полиција, кои се отпуштени од работа, беа кривично тужени, а други беа разрешени и осудени. Како резултат на неговата злоупотреба на службената положба, денеска редиците на границата со Косово се долги километри, а се чека со часови. Дозволија затвори притвор за Блерим Рамадани, поранешниот војник на УЧК, кој поради нивната неспособност беше принуден да избега. Ја намалија застапеността на албанците од 30% на 24% во администрацијата. Тие одлучија државната химна да се пее во сите училишта во државата. Министерот одговорен за добро владење оди на партиски состаноци со својот службен автомобил и не сноси никаква одговорност. Джентелменот го назначи целото семејство за директори и функционери. Министерот за економија не знае ниту колку е минимална, ниту просечна плата. Министерот за Европа не го знае името на амбасадорот на Европска унија во државата и затоа се светна со Ричард Гир. Назначува и разрешува раководители на институции со криминално досие. За прв пат, на челу на разузнавачката агенција нема албанец. Изгубени се сите раководни позиции во МВР, водечката позиција во здравствениот фонд е изгубена за прв пат, беа изгубени премногу позиции во извршната власт. Бебето албанче беше претепано, додека 14-месечното девојче почина поради негрижа во клиниката и никој не превзема одговорност. Сите албански економски директори во сите клиники се разрешени и чувството на дискриминација на граѓаните се чувствува уште на вратата на клиниката. Ниту една точка од програмата на губитниците на изборите не е дел од владината програма. Ниту една. Ниту една обложувалница или казино во ниту една населба не се затворени. Академијата на албанските науки стана обична невладина организација. Ние овозможивме користење на албански унифициран буквар и ја обезбедивме донацијата на книги за првачињата. А денес, класата политичари, без легитимитет, ги доставува до училиштата без ниту една заслуга. На граѓаните не им беа дадени 10.000 евра, како што претходно го ведија. Вработувањето на албанците е еднакво на нула. Унапредувањето – нула. Проектите – се еднакви на нула. Нула достигнувања. Додека пак, сервилноста, вазалството, ракобакнувањето, служењето на нивниот газда, се реализира во целост 100%. Тие ја блокира и ја забавија изградбата на коридорот 8, со целосно фокусирање на коридорот 10, кој веќе има и автопат и железница. Тие развија посебно партнерство со Унгарија, овозможувајќи финансиска зависност на нашата држава од Кина и Русија, влез на унгарскиот или кинески телефонски оператор, купување спортски клубови, медиуми и други. Се патуваше во НАТО без ниту еден албанец,
Непосрамотија со незнаење во меѓународните настапи, ја понижија председателката на Косово Вјоса Османи, Вучич беше пречекан со цвеќе, Курти со трње, не тера да учиме руски по училиштата, рускиот и кинескиот амбасадор стана челници на политиките во ова влада. Законот за бранители го овозможија од вреди, се откажа од уставните измени и евроинтеграциите. Се вршат големи политички притисоци со закани за откази кон вработените во некои државни органи. Апелиране до вработените да не станат жртви и субјект на незаконските притисоци на челниците на институциите, бидејќи нарачателите на незаконски действија ќе одговарат кога тогаш. Граѓаните никогаш не биле попонижени, попоценети, попогазени, без европска перспектива, а сето тоа се случува затоа што губитниците на председателските и парламентарните избори влегува во владата без легитимитет, како губитници и без никакви услови. Сето ова ќе им го кажеме на граѓаните, од Струга до Липково, па потоа ќе постапиме како што они ќе ни кажат. И благодарам. Филимишт, сај паркет, лигит пр професим т дрејт, мендој ќе у реализу, а јо ќе тан кохом пропагуваште дјат фазост т фушатост пр зједе парламентаре, поред а то пресенцијале, ќе дат анулјоват балансери. Мир по фелби ати проблеми јаш ќе на куадрт вендимит фунд за гјукатос куштетуесе, është анулу норма e cila e përcakton deklarimin e një personi se i përket një përkatësie të saktuar etnike. Dhe mendoj që në këtë vendim të fundit e gjykatës kushtetuese nuk është dëmtuar vetëm balanseri si mënyrë për ta zgjedhur përfaqësimin e drejtë, mirë po është dëmtuar procesi si tërsi, është dëmtuar thelbi i atij procesi. Pavarësisht deklarimeve të saktuara, pavarësisht paralajmërimeve për debat, do shohim çfarë ligjit do propozojnë dhe gjithsesi se jemi të hapur për diskutuar dhe për të pasur çka përmban ajo zgjidhje apo ai propozim ligj. Mbështesni themelimin e Akademisë Shqiptare të Shkencave dhe Arteve që do të mbështetet financiarisht nga komunitetet shqiptare, të cilat u hiqën momentalisht nga vlerë të tjera. Mendoj se në atë formë që dje u paralajmëru dhe forma të cilën më herët propagohështë ka një dalim si nata me ditë, është devalvu një akademie paralajmërume nga niveli akademisë në një nivel të një organizate jo qeveritare, dhe mendoj që nuk vlen të bëjmë pjesë e projekteve tila të cilët devalvojnë atë që përfaqësohet shqiptaren që është në e akademisë në këtë rast. Dhe thonë nuk kemi pjesë e planeve dhe nuk kemi pjesë e projekteve të tila. Nuk jemi të interesuar për të mbështet projekte të cilët cënojnë interesin e shqiptarve dhe projekte të cilët denigrojnë atë që është shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dali, vashite sovjetnici ke gi glasa të shtinkit e budjeti së koj treba dhe se finansira Albanskata Akademija i shto mislite za të projekte? Da, do fot govor në albanski. Ние како дуј не се согласуваме со овој принцип на функционирање. Албанската академија пропагирана како едно национално ниво, стана една невладина организација и ние не сме дел од такви проекти. Ние во тие општини кај што функционираат партиите од влет, сме опозиција. Не сме дел од владеанското мнозинство. Фалендер. Ju falenderoj, ju благодарам.